Faleminderit për pranimin tuaj në Activate Talks. Activate është ngjarje vjetore e UNICEF Innovations Lab Kosovo, që ka për qëllim promovimin e teknologjive inovative dhe iniciativave të zhvilluara nga laboratori dhe nxjerr në pah punën e inovatorëve të rinj social të përfshirë në programet e laboratorit. Prapa iniciativave të zhvilluara nga adoleshentët qëndron një ekip i tërë, entuziast I përkushtuar dhe bashkëpunues, që punon zellshëm me të rinjt dhe adoleshentët për të arritur qëllimet e laboratorit. Ajo që I motivon dhe frymëzon të arrijnë këto qëllime është udhëheqësja e UNICEF Innovations Lab Kosovo, zonjusha Hana Saraqia, të cilën kam kënaqësinë ta ftoj për një fjalim hyrës. Përshëndetje të gjithëve. Unë nuk kam majtë fjallim, se këtu nuk jam unë ajo cila duhet me ndëgju, po janë të itë dhe adoleshen që janë të pranishëm këtu sot në numër të madhë. Kështu që veç dhe mi u falenderu gjithëve për prezencën të ujë këtu. Në një ku me kaq borë edhe të ftoft, kjo me të vërtet të regon për besimin që e keni ju për Innovations Lab, po dhe për zelin edhe devotshmëri që e keni për programet tona. Deshta me shfrytëzu rastin, me I falenderu edhe partnerët tanë strategjik që janë këtu të pranishëm sot, edhe me I falenderu për një bashkëpunim shumë të mirë gjatë 2016-ës, edhe me uru që në 2017-ën me pas një partnership edhe ma të fuqishëm, edhe ma bashkëpunus. Edhe përfundimisht, vetëm deshta me ju thonë falenderit shumë gjithë të rive e adoleshentëve që janë sot këtu. Ju jeni arsyeja pse ky event ekziston, e ju jeni arsyeja pse une e kam punën që e kam edhe pse Innovations Lab ekziston. Kështu që faleminderit shumë, në vitin 2016 e keni bërë një punë të palëshme, edhe vdumi ju tregu që mbani krenar mu për çdo ditë edhe ja zbardhni fytyrën e Innovations Lab për çdo ditë. Faleminderit shumë. Faleminderit, Hana. Kuvendi I Republikës së Kosovës, me datë 14 dhjetor 2016, ka miratuar projekt ligjin për ndërmarje sociale. Ky ligj lehtëson punën ndërmarjeve sociale që të rinjt tanë tashmë kanë krijuar në punëtoritë e UNICEF Innovations Lab dhe forcon bashkëpunimin shoqëror dhe inkurajon integrimin e grupeve të marginalizuara. Kjo arritje u bë e mundur fal përkushtimit dhe angazhimit të madh të zotrit Arbana Brashi, ministri I punës dhe mirëqenies sociale, të cilin kam derën të aftoj për një fjallë rasti. Faleminderit gjithëve. Faleminderit për mundësin, të adresohem shkurtimisht edhe nuk da të zgjas. Pashtu si përmendi, vitin e kaluar, fakt 2015 dhe vazhdu 2016, duke të trajtu programet më të mira, praktikat më të mira në Evropë, që kanë trajtu inkuadrimin të grupeve të cenuara, qëtrive, grave, të varfërve, tjerve. Praktikat e ndërmarjeve sociale në ato cilat kanë tregu që kanë pas sukses në Itali, në Gjermani e shumë vende tjera. Edhe kjo është dashje edhe ne të marim hapa në këtë drejtim edhe të fillojmë të hartojmë një ligj
për ndërmarrësi sociale, që tani edhe ka kaluar në qeveri dhe pritet të kalojë edhe të kryejë gjitha procedurat edhe të nënshtruhet. Kjo është një mundësi e mirë për të rinjt, sepse përmes saj shpalosin mundësitë cilat i kanë ata, edhe dëshira ose ideja që jam së këtu ndërlidhet me ato që ka komponu dy vitet e fundit, idenë themelore që të flitet ma shumë për ndërmarrësi, të flitet ma shumë për social inclusion, të flitet ma shumë për mundësit punësimi për të rritë, të flitet ma shumë për trajnime edhe orientim dhe karierë. Vitet e fundit, gjithka që ndërlidhet edhe me ndërmarrje sociale, ato që ka kemi punu cilat për presë edhe me padurim, orse një prej shkaqeve kryesore edhe paradoksi pa punësisë është orientimi në karierë edhe edukimi profesional. Shpeshherë të rinjtë në Kosovë investojnë shumë, harxojnë shumë mjete, vite, financa, cilat kur kalkulohen, kalojnë 10.000 euro, por në fund marrin një diplomë e cila është jo relevante për tregun e punës. Prandaj ajo që ka pëshonë sot këtu një grup madh të rinjve, që janë të fokusuar në ndërmarrësi, më bën krenar, edhe më motivon më shumë që sa të pak edhe ne t'i dhojmë kontributin tonë. Ne si ministri kemi shumë skema cilat juftoj që ti ndjekni, qoftë subvencionimi pagave, qoftë grantet për ndërmarrësi, por pak më herët bisedu me Jamesin edhe tregum që programi i Innovation Lab vazhdon edhe vitin 2017-2018 me fonde konsiderueshme dhe besoj që edhe ne si ministri do të jemi pjesë e këtyre fondeve aq sa mundemi. Po flasim për shtesë të këtyre fondeve në mënyrë që të zhvillojmë edhe më shumë ndërmarrësinë edhe të aktivizojmë të rritë edhe më shumë. Duke mos dashur me zgjat shumë, ju falenderoj që jam sot këtu. Të pres me dëshirë të shoh këto projekte, të cilat ndikojnë në shoqërinë në përgjithësi në Kosovë. Kosova ka nevojë që më shumë punohet projekte të tilla, projekte që nga prodhimi kartolinave qoftë aplikacioneve për ngacmim e kështu tutje, projekte të cilat nuk marrin peshën e duhur në vëmendjen e le të themi vëmendjen e duhur në publikun ose diskursin në përgjithësim publik në Kosovë, sepse ngjarjet politike po dominojnë. Derisa këto projekte ato që latë ndryshojnë jetën e njerëzve. Prandaj edhe me kënaqësi e kam pranuar ftesën që të jem këtu. E falenderoj UNICEF-in për mundësinë që të jem këtu. Do t'i shiqoj projektet edhe ato që thash pres Jamesin me një ekip gjatë javës ose javës tjetër, që të shiqojmë si të bashkëpunojmë edhe ne si ministri të jemi pjesë e këtyre projekteve. E mira gjithsesi është se fondet që ndërlidhen me punësim edhe ndërmarrje sociale janë më të mëdha për neve si ministri krahasuar me vitet e kaluara, kështu që besoj që kemi me pas një bashkëpunim shumë të mirë edhe do të ketë projekte të cilat ju do të mund të shfrytëzoni. Faleminderit. Faleminderit zotri ministër. Si njësi UNICEF-it, Innovations Lab Kosovo nuk do të mund të arrinte këto rezultate pa mbështetjen e vazhdueshme të zyrës së UNICEF-it në Kosovë dhe udhëheqësisë së saj në veçanti. Falenderojmë përzemërsisht të gjithë stafin dhe ftoj zotrin James Mugaju, ushtrues detyre i shefit të UNICEF-it në Kosovë, për fjalën hyrës. Hello, young people of Kosovo. It's always a privilege to see you every year. And Happy New Year to all of you. UNICEF believes in partnership. Activate Talk event is an opportunity to celebrate the engagement with young people, with adolescents and the young people of Kosovo. It's an opportunity to celebrate the collaboration. It's an opportunity for us to reflect on the progress we have achieved together. And it's also a moment to reflect on the role of young people in the transformation of the society. What do we do in UNICEF? Our program, the purpose of our program is to make sure that every adolescent, every young person of Kosovo is resilient, empowered,
and the better prepared to become everything they want to become in life. We want to make sure that you reach your full potential in life. That's what UNICEF program is all about. How do we do it? Our strategy is human-centered strategy. We do invest in your social life, in education, and professional readiness. We understand the importance of investing in young people. You are the future of Kosovo. You are the future generations of Kosovo. You are the tomorrow of Kosovo, and you know it. That's why we are investing in you. And investing in you is investing in the prosperity of Kosovo. Do you agree with that? So when we invest in you, together with our guests, I'm coming back to them in a moment from now, we invest in the prosperity of your country. Now, we are joining forces. We cannot do it alone. We're joining forces with the institutions of Kosovo. This is why I want to appreciate and acknowledge the presence of the Minister Abrashi, the Minister of Labour and Social Welfare. Thank you, Minister, for coming. We have a great collaboration with the Minister Abrashi and his team. We also have a good collaboration with other ministries. We have ING Bank, representative of ING Bank from different countries, from Netherlands, from Leon is here. Thank you, Leon, for coming. We have the representative of ING Bank from Germany. He's here. We have the representative of ING Bank from Belgium. We have another representative of ING from Netherlands, Natalie. Then we have the great team of UNICEF. We have UNICEF Netherlands represented by Susan, the country director of UNICEF Netherlands, Susan, and Claire, who is the manager of this partnership from UNICEF Netherlands. We have Nina from the Regional Office for Europe and Central Asia. Nina is here. We have Jumana from New York headquarters. And then we have the great team of UNICEF here in Kosovo. And then we have you, young people of Kosovo. Without you, this program that is nothing. This program is for you, young people of Kosovo. Now, the reason why we have so many people around in this room today is because we believe in partnership. It's because without partnership, we cannot achieve what the result we are celebrating today. And this is also a moment for us to reflect on some key messages. The first message I would like you to remember after this event is that the happiest people do not have the best of everything in life, but they make the best of everything they have. So, what you have sometimes more important than what you need.
You have just to make the best of the opportunity at your disposal. That is the first message I would like you to remember from this conversation. Now, the second message. Every time I have the privilege of talking to young people like you, I don't miss the moment to share, to highlight this message. The best of life is available to the prepared. Do you understand that? When your level of preparation meets with your opportunity, you get what you need. You fulfill your destiny. So the best of life is available to the prepared. So preparation is very important. Success is not achieved overnight. It takes preparation. What we are doing together is part of that preparation. Your participation in upshift is part of that preparation. The initiation of those community-based projects you are involved in is part of the preparation. Your education is part of that preparation. When that preparation meets with the opportunities, you achieve your goals in life. That's another message I would like you to remember. Then the third message and the last one is that you need to have the courage, you need to move from your comfort zone to the courage zone. It means that you need to try something new you have never tried before. Unless you decide to try something new that you have never tried before, sometimes you may be stuck, you may not move forward. The secret of moving forward in life is sometimes to embrace new things. It's to take risks. Try something new you have never tried before. That's what I call moving from the comfort zone to the courage zone. Do you get that message? Those are the three most important messages I would like young people of Kosovo to remember from this 2017 engagement. Now, before I close this conversation with you, I would like to invite three colleagues here at the stage, Susan, Nina, and Juma. I have already introduced these colleagues. Nina is representing the regional office for Europe and Central Asia. Jumana is representing the global UNICEF office. And Susan is the director of UNICEF office in Netherlands. What is the message? The message for us here in Kosovo, UNICEF Kosovo, would like to tell you that what we are doing with you is not isolated from the rest of UNICEF. It is connected with what we are doing in Europe. It is also connected with what we are doing globally. And it's connected with the partnership office from Netherlands. Without them, we wouldn't have been able to celebrate this progress. The partnership office in Netherlands, together with ING, they are involved in the funding. They do help us to leverage funding for our programs. The regional office, together with other countries, we do share practices. We do think together. We do plan together. We do monitor the progress together as part of different countries. And we share good practices as part of what we call the Regional Knowledge Leadership Agenda. The Global Office is designing the strategic plan for UNICEF globally. You see, what we are doing with you here is not isolated. We depend on these people in these offices. And we are in this business together. And we also depend on you. Without you, this program cannot exist.
We also depend on institutions of Kosovo, the minister branches here. Without a good collaboration with the institution of Kosovo, we cannot achieve the expected result. So the key message here is about partnership, collaboration, and partnership and collaboration. That's what makes the big difference in life. Now, with your permission, I will ask every one of these wonderful colleagues to greet you, just in 1 minute. Okay, thank you so much, James. It's a real pleasure. You know, I travel a lot throughout Europe, Eastern Europe in particular, and I'm always very impressed, mainly when there's always a politician, wasn't your case, but there's always a politician who comes to the stage and says, you know, our youth is our future. And then they think that's it. And they forget the most important point. You won't get to the future unless you work in the present. You are the present. And by supporting you in the present, you would support the future. And I think that what you've done, this cannot wait. And what you have done with all your work is show that the fact, some of the lessons that you were talking about, if we work together to build the connections among young people, if we work together to build the competence of young people, then young people will be able to do a contribution. But the most important contribution is the contribution they will do to their own lives, but also to their society and community. However, to talk about the future, you need the present, but to be effective in the present, you need to think about the past. And one of the things that for me has been such a milestone, so important in this program that you've worked in Kosovo, is this understanding of the past to know a very smart lesson from history, which is that only if we respect each other and the diversity and the differences that we have between ethnic groups, religions, gender differences, sexual orientation differences, only by having this respect, we will be able to get into the future. So I think that our differences should not divide us, our differences should delight us, and they should be a source of inspiration. And that has been, for me, one of the fantastic lessons when looking at the programs you have been working on, is the fact that they've been inclusive and open to everybody to participate. Thank you. I'm very happy to be here today. I have read a lot about the work that you have been doing, and it's really, I'm honored to be here today to see it in action, because reading about it is different than coming here and seeing all the great work that you have been doing. So we visited this morning a number of the projects, and we were impressed with how empowered you are and how you are leading change within your societies, how you are changing attitudes and opinions of adults towards the power of young people. This is really great work, and globally we are very proud of the work that the Kosovo Innovation Lab has been doing. And actually, the Kosovo office is currently leading and replicating this very successful model into 15 other countries. So you are not only inspiring the young people here only in Kosovo, you are inspiring the young people of 15 other countries and even beyond. So best of luck with the work that you're doing. It's a great achievement, and keep it up. And thank you very much for being so open and for being here to share with us your experiences. Well, thank you. I'm quite new in the UNICEF family, so for me this was a great opportunity to see a lot of projects today, and it gave me a lot of inspiration. And you just said there are 15 countries who are going to work on the same way. I can tell you there will be 16. Because I think, I've seen a few examples today that I can take back to the Netherlands
And the youngest and adolescents in the Netherlands can do the same thing because you give such a good example. So I will take these things with me, and we will copy the do the same thing. I'm inspired by you. I will take your stories with me. I will tell them in the Netherlands. And of course, partnership is about funding and about working together, but it's also about learning together. And we can learn a lot of you, from you. And I have only one message to you. You are the change agents, and you're taking the floor. And that's the only thing you can do. If you start right now, do whatever you can in your own surrounding, then you can make the difference, and you can start today. With that, I would like to thank you for coming. And would like to always to remember who you are. You are the change agent of Kosovo. You are the tomorrow of Kosovo. And today. and today. And IMG Bank, UNICEF, and we think in collaboration with the institution of Kosovo, we're here to help you. UNICEF is here to help you. Please reach out to UNICEF. We will continue to do more. Together, we'll continue to do more to make sure that you strengthen your role as a change agent, as a productive members of the Kosovo society. Thank you. Falinderit Zotri James, Zonja Nina, Zonja Gjermana dhe Zonja Susan. Tani dua të ndoj pako dhe t'ju informoj më shumë për partneritetin në mes të bankës ING dhe UNICEF-it. Partneriteti ndërmjet bankës ING dhe UNICEF-it, apo fuqia për rinin, Power for Youth, është unik dhe jashtëzakonshëm. Ajo ka filluar në vitin 2005 dhe është ndërtuar në një vizion për të bërë një kontribut pozitiv në jetën e fëmijëve në komunitetet e shumta në përbot, ku të dy ING dhe UNICEF janë aktive. Të dy partnerët besojnë fuqishëm se një komunitet i fortë dhe i shëndetshëm ka përfitime të mëdha për gjeneratat dhe bizneset në të ardhme. Gjatë dekadës së parë, 2005-2015, ky partneritet ka prekur jetën e 1 milion fëmijëve, duke u dhënë atyre qasje në arsim cilësor dhe kushte të sigurta dhe të shëndetshme të jetesës. Ndërsa, nga viti 2015 e në vazhdimësi, ky partneritet ka për qëllim fuqizimin e adoleshentëve për të përmirësuar të ardhmën e tyre. Banka ING dhe UNICEF-i fuqizojnë adoleshentët duke u fokusuar në zhvillimin e aftësive dhe ofrimin e mundësive për të krijuar produkte dhe shërbime që transformohen në biznese apo ndërmarrje sociale që sjellin ndryshim social në komunitet. Përpas aftësive klasike të mësuarit, adoleshentëve dhe të rinjve ju nevojiten aftësitë sociale, emocionale dhe njohse që shpesh nuk janë mësuar në klasat tradicionale. Këtu përfshin të menduarit kritik, aftësitë e udhëheqjes dhe identifikimit të sfidave, si dhe adresimin e këtyre sfidave përmes metodave dhe teknikave të kohës. Ky partneritet mundëson adoleshentët të flasin për çështje që ndikojnë në të ardhmën e tyre, dhe më e rëndësishmja, fuqizon adoleshentët në mbar botën duke u afruar atyre aftësit dhe mjetet e nevojshme për të bërë ndërmarës të sukseshëm, si dhe udhëheqës të arshëm të vendeve të tyre. Pa humbur kohë, dëshiroj me i falenderu gjithë pjesëmarrësit, përfaqësuesit nga ING Bank dhe UNICEF-i. Zotri Leon, Zotri Adri, Zotri Patrik, Zonja Nina, Zonja Gjumana, Zonja Nathalie, Zonja Suzan dhe Zonja Claire. Kërkoj falje që nuk shqiptova mbi emrat, po nuk dëshirova ti theksoj gabim. Tani kam kënaqësinë të ftoj për një fjalë rasti Zotrin Leon, kryetar global i qëndrueshmërisë në bankën ING.
Do you have the slide changer for me? Excuse me. Good evening, Kosovo. Good evening. Are we ready to rock and roll? Yeah? Well, then that's a pity, because they invited a boring banker for this part of the evening, and they asked me to do an inspirational speech. And then you expect inspiration from someone in a gray suit, a very boring tie, black shoes, glasses on. I can tell you the most exciting part of me are my happy socks. And that's about it. So I don't think that banking is very inspirational, so I would like to talk with you about another career of mine, and that's music. Is that okay with you? Yeah? Well, this is also, the slide changer doesn't seem to work, so we go over to the manual, because this is also me. During the day, I am the boring banker, but at night, I'm a guitar god. I am a rock star. This is only a small piece of the applause I'm used to after I'm finished playing, because then people start throwing underwear on the stage, etc., etc., etc. So, by the end of my 5 minutes, you know what I'm expecting. Get prepared already. But how did my career in music start? Well, that started about 40 years ago. And that was, I wanted to do something with music next to my school. And my parents, they sent me to this brass band in a very small village in the southern part of the Netherlands. And in that brass band, I played the clarinet. And they did that because that was relatively cheap, because the brass band, they provided with all the instruments, they provided me with the lessons, etc., etc. But to be honest, I did not like the instrument. I did not like these boring people of the brass band. I did not like the boring music at all. So what I did, I started working next to my study, and I bought my first guitar. And I hid it under the bed, because I thought it was a secret, because my parents, they didn't know. And I really thought my mother, she would never clean under the bed, and I also thought that my father would never hear that I was practicing guitar. And I started to learn myself the guitar. I never had one guitar lesson in my life. And after 2 years, I had my coming out, so I told my parents, I want to quit with this brass band, I want to play guitar music. Yes, son, we already know, we heard you playing already for a few years. And then I started my third band with some mates I knew from school. And after 40 years, I'm now doing with some colleagues, I play in a funk and soul band. We play all kinds of music. And this is one of our performances. We played already for over 3,000 people on big parties. So that's quite fun to do that. So it's really, for me, a dream come true. And a few years ago, I think it's 2 years ago, Claire, yeah, that we had a beneficial concert, because we had a working anniversary with two other colleagues. And that's what we decided to do, a concert for UNICEF. So we played, and we asked everyone who was invited not to bring presents, but to do a donation to UNICEF. And at the end of that evening, we collected a check of over 6,000 euros for that occasion, by just making music for a good cause. And my parents, they were also there, and they were so proud of what I've achieved. And the gentleman on the right, that's my father. On the left is not my mother, that's my daughter, by the way, just to be sure. My daughter and my son, they start playing instruments also. So my daughter, she plays keyboard, and she has also already joined me in the band in playing music. And my son, he plays the guitar. So every now and then in our family, we make a lot of music animation. So I think you would like to know, because I do a lot of telling about music, I think you would like to know now what it sounds like. Yes. Yeah? Well, here is a very small, what do you want, the 30-minute version or the 30-second version? I hope the sound is going to work.
But I played in an amazing band. So if you have the right people working with you, you can also achieve very great things. And last but not least, live your dreams. Thank you very much. Ne kemi përzgjedhur 4 të rinj dhe të reja që do të na informojnë më shumë për iniciativat e tyre. Si kanë arritur të thyejnë barierat dhe stereotipet në shoqëri, si dhe çfarë kanë përfituar nga ky rrugëtim. Andaj, me kënaqësi ftoj të dëgjojmë nga afër eksperiencën e këtyre të rinjve si agjent të ndryshimeve në komunitetet e tyre. Fillimisht ftoj Evita Jakupi nga projekti Youth for Equality, duke vazhduar me Ervlen Ajdini, projekti Dropnet. Përshëndetje krejtëve, unë jam Evita Jakupi, jam pjesëtare projekti Youth for Equality. Unë jam 18 vjeçare dhe momentalisht jam studente e Fakultetit Filozofik Departamenti Sociologji. Unë jam rritë një ambient atil shëqor që burë e ka fjallë në fundit, ti mos falë se e qitë. Edhe mu kur së më kam përqy si kanë t'inglu këto fjalli. Unë nuk kom heshtë për faktin se jam qitë, për kundra zire kom gritë zonën edhe kom kërku drejta që asë një njeri nuk ka drejtë me më hu. Sfiduse e vështirë, po pa pik dushime. Mirë po unë e di se egziston një mënyrë se si duhet me funksionu shëqnia. Edhe nësë unë e sa do pa kom e ndimua atë proces dushimit, kom e dhanë gjithë shka prej vetës. Ma vonë, u rrita e u bona me dojnatë me shokë e shoqë më knaqë. Nëse kom nej diri në ora 12 kafe, unë jam etiketu si e degenerume, veç për faktin se jam qik edhe po rritë dhe në 12 si djemë. Po do jeve dhe me ecë është problematike se i rrethu me pringacimin seksuale. Puna po do jeve ka gjini, veshja, sielja po do jeve ka gjini. Edhe pse shoqnia ka pritë që unë i pa mënyrë me ushqy këtë sistem, me ushqy këtë mendësi, unë e kum botë kundër tën. Edhe pse vazhdimisht jam etiketu, jam objektivizu prej tjerëve, unë s'kum pas qak me pa vetën viktimizume. Unë kum tash me bo në rëshimin, apo të pakën me fillu në rëshimin. Unë e kum di që nuk jam e vend në këtë kaos. Jam ka në bindun që dikun është dikush me t'njëta qëllime, me t'njëta të ambicje. Jam ka në bindun që ka feminist një bashku kaosës me një qëllim për bashkët. Edhe po, unë e kum pas fatin me rastis në ata djemë në ato vajza. Mu më ka gëzu te i për fatin që ka pas edhe djemë kur është tarë se kjo ka të regu që seksizmi si fenomen nuk nga takon dhe shnivit grave dhe vajzat, për i takon të në shoqnis. Unë ka gëzu fakti që ka njështë me vullnet mirë. Gjithë shka ka fillu për i postimet që i kemi pa në rjetët sociali për edicionin e 5 të pshiftit. Edhe kër e kom pa në Facebook, kom tha me vete, pëse mësë me provu? Edhe pa pik dushime është ndru një eksperiencë parushme për mu personalisht, për qytetarët e pëdujeves, për grupën Youth for Equality e sidomos për imin e pëdujeves. Qysh prej fillimi jom ka në vedeshme që ka me qenë kogja sfidu se implementimi projektit. Tu njës prej faktës se më podujev trajtimi tema se që është gjinore, orientimi seksual, seksizmi jom tema tabu, se që është dhenë patriarkal.
Mirë po unë kom synu edhe endë synu e me kriju një konstrukt atil shoqëror, një patent atil shoqërore për trajtim barabar për krejt. Teknika që kena apliku gjatë implementimit të projektit ka qenë reverse roles. Vajzat për shamu kanë shërbju në kafeteri, kurse djemë kanë gatu shesh për qytetarë. Ndrimi pozita burra me gradhe, në këtë rast vajza me djemë, është bo për arsye që burrat edhe djemë me kuptu pozitën cilën njemi, sfida që në është dhëdit mu përbalë, edhe sfida që në është dash mu përbalë që është mi edhe pozitë cilën ende janë fatkecish. Mirë po, ka ardhë koha me bo ndryshime, dohet me bo ndryshime. E ndryshime në shumë nëse shoqënia reflekton ndaj shpine dukurive, nëse shoqënia reflekton ndaj seksizmet. Ndo është ta projekti Youth for Equality ka boha pa shumë vogël, por të pak të kena fillu diçka ndryshe, kena fillu diçka inovative. Edhe me të vërtet mundësia që kemi marrë për Innovations Lab Kosovo u ka një shtys, një ndimes, edhe ka sill diçka trend në një vend patriarkat si që është Podujeva. Qëllimi i grupit Youth for Equality u kanë që trit me ndu jashtë koniza, jashtë normat që shoqënia pre që na të bindemi, një që me kriju një ambient të shëndosh për krejt neve. Faleminderit. Shëndetje. Përvoja si koncept nuk ka përkuvizim shumë qartë. Njësua shuhet si fat, edhe lije si përgjegjërit e fatit për me bërë diçka të rëndësishme në jetën e tyre. E shumica e shohin si që duhet me bërë shumë punë, për me bërë shumë përvoj, një po me qëtë ato nuk arrin me impresionu tjertë me përvojnë e tyre. Rruga drejt suksesit nuk njës njëjtë. Nuk është e njëjtë fakt, mirë po pëthuaj se njëjtë njësët. E unë, si njëre me pak fatë me shumë punë, përvojnë a këmbërës mundësive. Unë njëmë e vlida i dini, 25 veqarësët, e para 3 vjetë, këm pas 23. Pra verë vitit 2014, sa për i bata mbush 23 vjetë. Edhe gjatë asaj kohë, shkollimi ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për mu, mirë po nuk e më bë veti në fakultetin ekonomik. Edhe bankimi nuk ka qenë diçka që unë ndoshta shumë të më bë. Mirë po, sakt nuk e kam ditë çka po du. Përdej sa një ditë poshtë një postim Facebook, edhe thuaj apply for social innovation camp at UNICEF. Bëqej shumë. Edhe ma shumë bëqej ideja që ku më bo pjesë një ekipit ku bashkë kema mi implementu një projekt. Aplikova. Pastaj u bona pjesë e një ekipi me tri vajza dhe një djallë tjetër, ku bashkë e kryum një aplikacion për telefonat meqë. Aplikacionin quaj Droplet. Edhe në atë kohë Prishtina kishë probleme shumë të ndaja serioze, ambientale, me ujtë pishëm. Që ne e shvillu një aplikacion, i cili do të maste nivelin e ujit në baflave në bandas në rezervuare të Prishtinës, po gjithashtu do të shkullonim edhe tjerë se që shme rujtë ujit. Me njerë mas kampit, ne e zhvillum aplikacionin edhe iftum që me marë pjesën në asin të aplikacionin, në ndërko me bodhe aktivitetet tjera projektit. E kom shiju shumë fazën e promovimit, mirë po ma shumë e kom shiju fazën e ligjërimet në përshkolla. Sepse Droplet ka ndiku sa të pak pozitivisht në shështin, në qytetarë, për me rrujt nivellin, për me rrujt uje, mirë po mësë shumë të ka ndiku ne, mu, në ekipin tëmë, mu si individ dhe si mundësi kërkus. Që pak më herët nuk e disha që apë du me bome nëse jo bankime, përsa ta që gjitha vetën duke ligjëru shkolla fillore, duke u taku presbitarë komunal, ty sjelësit, bile me kryetare dhe Prishtinës me në animu me promovu projektin. E kush kësh venu që kjo kësh me qenë një mundësi që kësh me në cilë shumë të mira, edhe kësh me asjel një karierë, një këthes në karierë në time që e kësha lypë qësa. Droplet, kjo praja ka qenë vetëm një pik e uje, të amon një droplet në avokem, mirë po me e mira e këti projektit është që mu ka siguru me kërku mundësi tjera të cilat lamit, të cilat në të vërtetë më kanë interesu. Tash, sëtë, punoj për barazi gjenore në projektin Pro Woman, edhe është një projekt
I cili nuk e shoh vetëm si punë, e shoh si zhvillim tim personal e profesional, nga I cili kërkoj urit vazhdimisht. Kështu për juve trejnë e treja që jeni këtu, mos harroni me shfrytëzuar çdo mundësi që ju jepet, sepse çdo ide është e zbatueshme, edhe ju jeni përfituesit fillestar. Faleminderit. Faleminderit Evita Verblen. Tani kam knajcin me eftu për një fjallë rasti, zotrin Adri, I cili është udhëheqës e qëndrueshmëris në bankën ING në Belgjikë. Good evening. Many projects, many ideas are always judged on their results. Nobody talks about the beginning. And to me, it's all about getting started. Starting things, begin. What's the secret of beginning? That's a bit what also the Innovation Lab is all about. Start, do something. Keep on doing it. That's, to me, the secret of good results. Remember Nike. You know the slogan of Nike? Just... Exactly. That's the case. So that's what you should do. In Belgium we say, frapper toujours. Always be active. Never a dull moment. This brings me actually to a very interesting concept. The concept of NILAS. Someone has heard about the concept of NILAS? This is a very cold country, I just discovered. NILAS is the name the Inuit give to ice that is just new. Just after 2 days of freezing, you have beautiful ice. It's called NILAS. And here comes the beauty of that ice. You can walk over it after 2 nights. But you can never stop. So, get on the ice and keep on moving. Keep on moving. If you stop, ice will break. You get wet feet. And not only wet feet, fully wet. And it's cold. This is the key. If you want to achieve something, if you want to do something, if you want to have great ideas, put into great results, behave as you are walking on NILAS. Keep on moving. Keep on trying. Keep on doing, failing, but don't stop. To me, that's the key of tonight. That's the key of the Innovation Lab. That's the key of partnership. That's one of the things that I would like to share with you. Keep on moving, behave like you're walking on NILAS. Thank you and very much. Success. Faleminderit zotri Adrian. Tani dua të ftoj dy të rinjtë të reja tjera që të na inspirojnë me projektet e tyre. Është Barda Kelmendi nga projekti Say No to Bullying dhe më pas vazhdojmë me Armend Alçiçi dekorime nga dora ime. Mirë mbrëma. Atëherë ndetë sodit, pëthuj se krejt fëmijët e din qka e nga cmimet, ose qka është bullying. Kjo sepse shohin gjithkund, sepse ndodhë shumë shpesh, edhe sepse po e lejojnë ndodhë. Me gjitha të, vjen një moment kur janë isë muni përgjegjëse dhe me menu për gjanat që janë të ndodhë. Na nuk guxojmë me lënë një problem mu akumulu, e tek që atëherë me vendosë me ndërmarë diqka. Për kundra zi, ka njëherë krejt qka duhet është pak komunal me menu senet mirë, e me pa që për çdo dit, mund është me bo diqka ma shumë, mund është me marë zgjedhje ma të mira, e si dhe mësë për fatin që këto zgjedhje tuat, mundën me konë zgjidhje problemit dikuj tjetër. Unë jem Barda Kirmende, jem 16 vjeçare, edhe vitin e kalum, në bashkëpunim me Enisin edhe Dafinën, kemi vendosë me bo diqka për bullying. I kemi kontaktu UNICEF Innovations Lab edhe vendosëm me apliku për apshift, u pranum, sot jem këtu ku jem, të e prezentu punën tonë para jush. Arsyeja pse vendosa me bodi qka për bullying është se edhe si e ri, në shkollë fillore, her pas here më ka ndodhë mungacmu prej tjerve,
edhe përderisa përpara jeksha problemet, thesha I njëraj bullis, adhe një shduket problemet që ashtu e kom pas gabim. Edhe sot si pak ma e pjekun, e kom pas që problemi zgjidhet veç nëse fol për veten, e pse jo mos më bua dhe zoni dikuj tjetër që ka nevoj për ty. Përveç kësoj, si adoleshen, shpesh në shta njemi pak të pavedh në shëqnin, familje, në rrethin ku jetojmë. Mirë për momentin kërë në qasa në to aktivitete, pashtë që gjithë dhe prim, mundet me pas një ndikim të madhë, edhe zbën milion senet në asgjo, nëse pëdër me pas në ndryshim, qëho, bëdi shka për atë senet dhe më rrje që linin të ndë. Në kuatët projektit Say No to Bullying, na kemi para pa parandalim dhe të njëtën ku vedisim bë nga thimimet në shkollat fillore dhe të mesme. Kemi organizu klubet socializimit edhe të njëtën ku kemi realizu një film metrajit shkurtër 20 minutë shpërtej bijave. Në këto klubet socializimit jemi taku me fëmi të ndryshëm. Fëmi hiperaktiv ose edhe fëmi kompleta në shkallum. Me gjithatë kemi pas eksperiencë paharrueshme edhe jemi një te për mirë se përshkak se ishim tri këta fëmijë që eshin shumë ma lehtë me neve, se sa me mësuset ose prindrit e tyne, se nuk na sheshin si njerëz me autoritet, po ma shumë si shoke shoqe. Edhe është shumë mirë kur dikush që ty, aden, si tafërt me ti tregu problemet edhe mendimet që ai ka për gjanat ndryshme. Kjo na ka mundësu ma lehtë ndikimin të këta tri edhe kemi mrishme metoda tona me prejkë zemrën e se cilit. Ka njëherë kur një është prej ngjarjeve personale, ndodhë njëherë mos me I gjiku tjerë që shduhet. Po, one kom po që prej këti projekti, bullis nuk gudzën mi këshur si personajë negativ. Se bota nuk është ndoa me njerës të mirë dhe njerës të këqi. Bota ka njerës që marrin formë bazë sa saj që te ja u afrojnë. Na nuk gudzojmë I anashkallu, është mirë kur ti ja afrosh edhe indihman diku që pëngacmohet. Mirë po, momentin kur një fëmijë nga tresoria të regon rrugën e mirë dhe rrugën e gabume, atër ti po indimon edhe shëshnit një të nko. Kret kjo eksperiencë, më ka shtu mu që më vazhde mu marrë dhe me aktivitete tjera. Më basë është një prej arsyeve kryesore pëse vendosa me kandiduet dhe si kryetare këshillit trinor në shkollën cilën vjen mësimet. Edhe tash si u pejtë se shumë trinve kemi bo aktivitete të ndryshme që na kanë mundësu qasje në komunitetin ku jetojmë. Thjesht e kom paqë me vendosë shmëri, edhe po ashtu me bashkëpunim duhun, mund është me mri gjdo qëllim edhe gjdo ndryshim që bëdën me bombot, ani pse ndryshimit mundët me fillu me 60.000 ose ma pak. Jo me lumëtën që mu ka dhonë mundësia që hapat e parë, bazën për aktivizëm edhe vullnetarizëm e marë nëjë lepë, për shkak si sëtë me të vërtet jetin hapa shumë atë sigurët. Faleminderit. Pim Rama, përshëndetje gjithë. Pa dyshim se gjithë ne këtë që jemi ëndrojmë, të gjithë ëndrojmë dhe të dikush nga ne ëndrojmë që të bëhet artist, dikush ëndrojmë që të bëhet filozof, shkencëtar apo astronaut. Dhe të gjithë dhe me thëmë, disa nga ne ëndrojmë që të bëjmë ndryshime dhe të ndihmojmë komitetit dhe vendit ku ne jetojmë. Unë jam Armendi, jam 19 vjeçar nga Prishtina. Sa isha në shkollën e mesme të bujqësisë, unë isha 17 vjeç. Dhe aty më ra me u shëshiru me shumë tri edhe treja të sësë fshatit. Ishin shumë djemë dhe vajzat të mirë dhe të menqëm, po që këshin pas një kaluar për hibër dhe që me një fjallë nuk tëmë që këshin hikë shumë. Për shdo ditë që unë shkesha në shkollë aty, u shëshnesha më shumë me ta, diri sa u bëmë shokë dhe shoqet ngusht me zvete. Mësumë shumë për njën i tjetëri, në mësësha për e ta për dëshirat, për ondrat e tyre, dhe ata mësuan gjithashtu për mua. Dhe një ditë kishin një bisedë në si mes shokëve aty që ishte dhe mendum që t'i ikim pak rutinës, sepse ishte gjëja më kryesore që I kishim përbashkë me shokët e mi nga sësë shati. Ishim të kapur me thënë nga një rutinë, në cila nga kishte izoluar pak a shumë dhe pom që koha jonë për nga shkën të këtë. Nuk po kishim përpitime nga koha jonë, ishte një rutinë shkollë, kafe, shpi, shkollë, kafe, shpi. Si shumica e të rinjëve, pranë. Më kujtohet ishte një shtune, kër isha shtri në shtratë dhe vendosa që me bodi qka për ta. Tuk e posë parasysh se sësë shati ishte një institucion që përkujdeset për fëmit pa përkujdeset sociale dhe ofronte atyre
shtëpi me banim për hershëm në një ambient një familjar, unë dëshireja se t'i ofroja shokve të mi mundësit aftësimit, mundësit vetëpunësimit, dhe mundësit që të përfitojnë diçka nga koha e tyre, gjithashtu dhe nga koha ime. Kjo mundësi na erdhi në formë në UNICEF Innovations Lab, ku aplikum në apshift, u pranuam dhe aty labinoti një nga shokët e mi të së shotit, tha qenë ka afore leti ndryshosh gjërat vetëm në vëjit e vullnet i mirë, dhe pa dyshim se dhe më pajtova me të. Më pas taj ne kryum punëtëri, kryum disa punimin nga punëdore, dhe me thonë janë kartodinat, gjatë punëtërive dhe mësuam që qysh me urhesh dhe qysh me bo një projekt me impakte sociale. Tash trinjt nga sës shoti kanë hapur një biznes social, i cili quhet dekorime nga dora ime dhe merret me punimin e dekorime dhe artizanale dhe me dekorime punëdore, dekorim të ambienteve të brendshme dhe dasma, vahengjeve dhe të shumë eventeve të ndryshme. Pra, kjo është edhe disa nga fotografi nga puna jonë, të cilin kemi qenë në punëtërit. Pra dhe vlim të cekim se biznesi ta një përka mjaftë sukses. Edhe unë gjithashtu kam mësu shumë nga gjithë kjo aventur, kam mësu se që shërhiqit projekti dhe gjëja kryesurit që nga kjo kam mësu se gjërat janë shumë të leta për t'i ndryshuar në komunitetin të uaj, vetëm në vëjitet, vullneti dhe dëshira që t'i ndihmosh njerëzit që janë afer të jenë. I falenderoj. Falenderit Barda dhe Armend. Të lutem një duar trokitje të madhe për këta të rinj dhe të reja. Falenderit, puna juaj na inspiron çdo ditë. Dhe së fundmi kemi zotrin Patrik, i cili është ekspert i komunikimit në ING Bank në Gjermani, së cilin e ftoi për një fjalë rasti. Yeah, good evening. Let's talk about sports. So I like soccer, I play myself soccer, go mountain biking and also skiing, but I had not enough talent to do it as a job, and so I ended up in a bank. But even though I'm now working for a bank, there are some interesting sports projects we are doing in Germany, so I'd like to tell you something about an open youth project which combines sports activities with social work. And it's not about soccer, which is by far the most popular sports in Germany, but it's about basketball. I don't know if there are any basketball players in the room. Yeah, a little would be the same in Germany, only a few people playing basketball. But we have this really tall guy. I don't know if you know Dirk Nowitzki. He's an NBA player, several times in the NBA, most valuable players team. And every season he has to prepare some extra practices with his personal trainer. He comes to Germany to meet his parents, his sister, and then he has to train for the next season with his personal trainer, and he gets a key for the gym next to his house, and then he's able to practice some basketball. And he came up with the idea. There are so many gyms all over the country which are open during the school lessons, so they are used in the mornings, but then in the afternoons they are closed, they are not used, and there are so many kids all over the country who don't have any private leisure sports, and especially in those areas where families can't afford the membership fees for a sports club, there it would be really good to make use of these gyms. And that's why he decided to have this initiative, which is called Basketball.
which is the word combination of basketball and kids. And we are now running in 16 German cities. This gyms who are open in the afternoons for kids, and we have for a broad range of ages, beginning from 8 years up to mid of 20s. And it's about sport activities, so all the kids have to arrange everything by themselves. There are no referees. They really have to team up to find teams themselves to solve their problems, their conflicts. And it's not about who's the best, the top athletes, but it's also about fairness. And you don't have to be ambitious if it comes to who scores most baskets, but it's also about social skills. That's why they have also implemented the basketball trainees who can have a special program. They learn some first aid skills, but also pedagogical skills and some practices, and they arrange tournaments. So there are different tournaments all over the countries where these baskets come together, and once a year all 16 cities come together to have a competition. And we are not aiming to find the next Dirk Nowitzki, but we are aiming to give adolescents the chance to learn athletic skills, but also, of course, social skills. And if you would like to have a look on how this works and how they are celebrating their 10th anniversary, which is this year, just have a look on basketball.de or on their Facebook website. Or of course, you can also come to me after this lecture, and then we can talk during the exhibition. I'm really looking forward to all the best practices you are sharing there. Thanks. Faleminderit zotri Patrik. Mysafir të dashur, ju falenderojmë për vëmendjen. Na keni nderuar me pranimin tuaj në ngjarjen dhjetore të Activate Talks. Tani ju ftoj të merrni pjesë në ekspozitën e projekteve dhe një koktejl rasti. Te ekspozita mund të shihni më shumë për produktet dhe shërbimet e të rinjve përfitues të programeve të UNICEF Innovations Lab, si dhe të parashtroni pyetje para folësve tanë. Faleminderit, natën e mirë. Other four.
Good evening. So why not recruit resistance? Yes. Actually, we saw it on the television. Thank you.